Shqipëria dhe Maqedonia janë shtetet më të ndotura të Europës. Ky është konkluzioni i portalit ndërkombëtar Numbeo. Për muajin e parë të vitit 2019, Shqipëria ka shënuar një indeks të ndotjes prej 77.07 dhe Maqedonia pak më të lart me 80.85. Megjithatë, në krahasim me një vit më parë, indeksi i ndotjes në Shqipëri ka shënuar rritje me 2 pikë. Pra jemi përkeqësuar, ndërsa në Maqedoni ka ndodhur krejt e kundërta. Ndotja është në të njëjtën një një masë me 2 pikë. Sipas hartës së gjeneruar nga Numbeo, Europa jugore dhe qendrore janë më të ndotura te kontinentit. Pas Maqedonisë dhe Shqipërisë, renditet Ukraina me një indeks prej 66.6 pikësh, Bullgaria me 63.9, Bosnia me 63.4, Rusia me 62, Serbia me 58. Italia dhe Greqia kanë shënuar përkatësisht 53 dhe 51 pikë, duke u renditur në vendin e 11 dhe 13 nga 39 vendet e Europës. Vendet me ndotjen më të ullët janë vendet Skandinave. Finlanda është vendi me ndotjen më të ullët në Europë, e ndjeku nga Islanda, Suedia, Estonia dhe Norvegjia. vendet e Balkanit, Kroacia ka ndotjen më të ullët.